Zëri Amerikës deklaron se numri 2 të lëvizjes socialiste për integrim Petrit Vasili i është refuzuar viza. Në rubrikën titari, gazetarja pyeti kryetaren e LSI-s Monika Kryemadhi për këtë fakt. Megjithse tha se nuk besonte që ky lajm të jetë i vërtetë, zonja Kryemadhi u shpreh se nuk mund të jepte garanci për askënd. Po të ishte refuzuar zotit Vasili viza, ai ka qenë vjet në Shqipëri, por besoj që se ka njëri më pa probleme është zoti Vasili. Megjithatë unë nuk e vë dorën zjar as për fëmijët e mi, as për bashkëshortin tim, por ajo që dua të them është që në çdo rast, çdo ndarje e informacionit në raste të tilla me ambasadën amerikane dhe me Lëvizjen Socialiste për Integrim ne do të jemi të gatshëm. Por mos harojmë vetëm një gjë, zoti Vasili ka qenë një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë me zotin Lu për sa i përket reformës ndërtësi dhe ka qenë një nga njerëzit i cili kanë nxitur përfundimisht dhe ka realizuar përfundimin e komisionit ad hoc të reformës në drejtësinë Shqipëri. Nga studio e zërit të Amerikës, Monika Kryemadhi u shfaq me një ton më të zbutur. Kryetarja e LSI-s foli për domosdoshmërinë e një pakti kombëtar mes të gjitha subjekteve politike. Unë mendoj që sot në rast të parë, të gjitha partitë politike duhet të heqin dorë nga pushteti i tyre. Nëse Shqipëria ka nevojë për një pakt kombëtar, për një pakt kombëtar që t'i garantojë shqiptarëve hapjen e negociatave, sepse ky është një nga problemet më kryesore që kemi sot. Ne flasim sot për korrupsionin faktikisht, por nuk flasim për një rrezikshmëri shumë të madhe që po i vjen Shqipërisë. Ajo e cila që është që ngelja e Shqipërisë jashtë gjithë projektit të zgjerimit të Bashkimit Evropian. Nëse Shqipërisë nuk do t'i hapë negociatat me Maqedoninë, sa më shpejt që të jetë mundur. Dhe nëse Shqipëria do të kelet në grupin e fundit me Bosnjë-Hercegovinë dhe me Kosovën, mos harojmë, do të thotë që ti varesh mëlçit në qafë ujku. E pyetur për aktet e dhunës në protestat e opozitës, Kryemadhi tha se partia që ajo drejton, distancohet nga çdo sulm ndaj institucioneve. Sigurisht dënoi çdo lloj dhune dhe çdo lloj agresioni të kujdo individi, qoftë ndaj policisë, por edhe të policisë ndaj protestuesve. Qëllimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim nuk është të pushtoj godinat. Nuk janë problem godinat e Shqipërisë, nuk janë problem policët e Shqipërisë, nuk janë problem as punojësit administratës. Sot është problem fenomeni i cili ka kapur shteti.